Gjykata penale në Maqedoni ka rrëzuar masën e paraburgimit për dy prej të akuzuarve kryesor të operacionit Titanic, kryetarit të komunës së Pustecit Edmond Themelko dhe ish ministri të transporteve Milo Janakjevski. Dy të dyshuarit janë marrë në pyetje në orëve para të mëngjesit dhe më pas janë larguar nga gjykata penale me veturë private. Mbi dy këta persona, Prokuroria Speciale kishte ngritur akuzën për keqpërdorim të detyrës dhe falsifikimit zgjedhor. Edmond Themelko i arrestuar të premte në banesën e tij në qytetin e Resnjës, tha se policia dhe Prokuroria Speciale nuk ka gjetur asnjë provë që mund ta implikonte në akuzat e ngritura. Unë isha dje në pyetje në gjykat, mbas një orë gjysmë që u pyeta, gjykata nxori një vendim që më la të lire dhe nuk i mori për bazë ato kërkesat të kësaj prokurorie speciale që ishin të montuara edhe të babazë. A i shkëtyrë në banesën e ti që ka në fshatin Pustec. Ndërkohë në Maqedoni, vion operacionit Titanic, ku 6 personat të tjerë janë në listën e të dyshuarve për manipulim të zgjedhjeve. Në mesin atë akuzuarve kryesor janë dhe ish ministria Gordana Jankulovska dhe sekretari qeveris Kiril Bozhinovski. Operacioni Titanic bazohet në akuzat e ngritura mbi përgjimet e publikuara nga partia më e madhe opozitare LSDM e drejtuar nga Zoran Zaev. Hetimet e kryera nga Prokuroria Speciale ishte një nga kushtet e opozitës në kuadër të marrëveshjes me spalve, në cilën është rënë dakord dhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme në prill të këtij viti.